133 djemë e vajza u nisën sot për në shkollën e trupës në Bunavi, ku për rreth 3 muaj do t'i nështrohen stërvitjes individuale bazë për para se të betohen si ushtarët dhe detarët më të rinj të forcave të armatosura. Në ceremoninë për cjelljes e rekrutve të rinj, ishte e pranishme Ministrja e Mbrojtjes Olta Gjaçka, e cila vlerësoi zgjedhjen e këtyre djemëve dhe vajzave për t'u bashkuar forcave të armatosura. Ajo i kushtoi një vëmendje të veçantë dhe rekruteve vajza. Hapësh forcat armatosura për gratë dhe vajzat, unë besoj fort që është një domosdoshmëri. Ne nuk mund të kemi më të mirët, më të talentuarit, më të përkushtuarit, në qofë se përjashtojmë nga përzgjedhja plot gjysmën e shqiptarve. Vetëm sepse janë gra, ne kemi nevojë për talentin e çdo djali dhe për talentin e çdo vajze. 123 kandidatë që u përcollën për në shkollën e trupës në Bunavi, u përzgjodhën pas testimeve fizike, intelektuale dhe psikologjike nga qendra e personel rekrutimi të forcave të armatosura. Pjesë e kandidatëve për ushtar detar janë dhe 10 vajza, ndërkohë që 18 rekrut janë me arsim të lartë.